O, Bacianuz! Zgjohu ore, është dikush te dera. O, Bacianuz! O, hajde de! A je këtu ej? O, kësaj të jemi, kësaj të. Mbromja e mirë. O, mirë mbroma. Si je, a je mirë? Allah razolla, si je. Allah razolla. Ç'kemi? Mirë, po juve? Hajde, hajde, dil jepja. Qëtu a? A, a mujta u lodha? Po, po erdha ka dole. Çka jeni atje, qysh jeni? Na jemi, shnosh jemi, krejt rahat jemi. Sahiti, vllazën e krejt. Mirë janë, shnosh janë, selam kam bo. Zotit shyqyr, ale Qysh je ti? Ha? Nam, me një frymë nuk i kam punët mirë. Mo bre? Po, valla. Hajde më inshallah të nalet e. Amin, ja Rabi. Qa me bo? Të lumtë goja. Djemta po flasin, a ça i kanë punët? Vallaj, po flasin kajherë. Mirë, po thujnë. Hane, hane, shyqyr, shyqyr. A po flasin si mirë ajo? Pa i pare po qojnë. Kafe, doni? Oj ve. Qu bani dy kafe se veç i smuti vetet, a do një kafe, a do buk, a do uja. Vallahi, Bacianuz, më ka thonë baba, a din, më ka pa kallzu për ty. Tha lumi aj për veti, krejt jeta i ka shku mare mirë. Me pare, gjithë, kur pa pare nuk u konë, hiq. Elham pej Allahi. Edhe tash besa, mashallah, edhe me këtë nusën e re e bo rahat. Me nuse... Ikbalzi, ikbalzi. Rahat jëm bo, po mist, si ma ndryshe anena. Do adete, do zakone, ma ndryshe se na. Hajde, baba, që Allah hile, po shqiptar ata, shqiptar na. Mashallah, nusja e mirë, ver emnin edhe ver vetë. Po, po, e di qka ju thash në Shqipni, kesh një dit mi morë verën e, po ju tham thash, po thujnë ata nuk di qka me bo, ju ma ndrysh, na ma ndrysh. Thash, e di qka mik, ju si ju, e na si na. Bëll mirë ju ke thonë. Ton keshën të një qky të i kesh. Bëll mirë ju ke thonë, Bacianuz, e. Po, mirë, tha, na kesh liru, tha. Ju si ju? Ju si ju, e na si na. E na si na. Ton keshën ata. Bacianuz, nuk kam vakt me nejtë se vallahi, që në boll qef, fort kam qef bile me ardhë te ti, shpesh kam qef me ardhë te ti. Po, me shpit ju, gjithë jena e. Po, pak vonë, po më qoj baba, tha, bëni selam Januzit, je i thirrun dasëm n'dilën kësmet. Po, për hajë. E martojnë atë vllaun e vogël. Pse a, nuk po të martojnë ty a? Jo, valla, Bacianuz, ma kanë ka përcyr anën, më kanë shkel. Ah, hajde kuft. I pa na fok, i pa na fok, s'ka mec, his, his, Për hajë. Inshallah me i balt hajrit. Hajr pas. E me bereqet. Po, kësmet edhe verën me morë dasëm, mos harro. Po, me gjithë verën. Qështu më kanë porosit, natën e mirë. Natën e mirë. Që tu ktheu ti? E, ha. U dha marë. Marë pas. Selam. Jo ktheu që tu ti hiq mos dil ma ne, nas edhe pa qef koke, edhe smut koke, vera më përcjell mu deri te dy ta. Vera as një hap ma nej. Vera që tu me të thonë, u dha marë, e ti vazhdo udhës tonë. Po. Po. Vera. Natën e mirë. Natën e mirë.